Në më shumë se 100 qytete të Polonisë u zhvilluan protesta duke i kërkuar presidentit të vendos veto ndaj një ligji për median, që ata pretendojnë se synon të kufizojë liritë të shprehjes në vend. Legjislacioni i papritur i futur në parlament të premtën e kaluar do të përforconte rregullat rreth pronësisë së huaj të organeve të medias, duke prekur në mënyrë specifike një kanal në pronësi të grupit US Discovery. Udhëheqësi i opozitës Donald Tusk bëri thirrje që polakët të bashkohen. Kur të jemi bashk, kur të jemi solidar, do të fitojmë, do të afshim këtë autoritet të keq, nuk do të ketë asnjë gjurm prej tyre. Kundërshtarët besojnë se qeveria puliste Krau të Djathtë është vendosur të konsolidoj kontrollin e saj politik mbi gjykatat dhe të hesht median kritike. Për mendimin tim, përpjekja për të gozhduar TVN-n, sepse bëhet fjalë kryesisht për këtë, është faza e radhës në ndërtimin e një shteti autoritar. Ata po e bëjnë këtë për ta bërë më të lehtë fitimin e zgjedhjeve, për t'i bërë ballë stacioneve televizive që shohin për te i tyre. Udhëheqësit e qeverisë kanë mbrojtur legjislacionin duke argumentuar se është e rëndësishme për sigurinë kombëtare, të sigurojë që asnjë kompani jashtë Europës nuk mund të kontrollojë kompanitë që ndihmojnë në formimin e opinionit publik.